Partia Demokratika akuzoi sërish Qeverinë për fshihen e viktimave nga COVID-19. Ish deputeti Bart Spahia, ju referuar Shkodrës ku ka qenë deputet, duke deklaruar se Ministria e Shëndetësisë ka referuar 62 viktima nga koronavirusi në këtë qark, në një kohë që vetëm në bashkinë e Shkodrës janë regjistruar 80 vdekje nga COVID. Spahia kritikoi edhe heshtjen e prokurorisë për këtë çështje. Përkundër fakteve të paraqitur nga opozita, kryeministri në ikje jo vetëm që nuk dha llogari, jo vetëm që nuk siguroi transparencë, por bëri politik me viktimat dhe kërcënoi prokurorin që të mos hetoj për këtë superskandal. Sot, pas 3 javësh, prokuroria hesht e friksuar dhe nën presion nga qeveria. Megjithatë, faktet janë aty. Shkodra është një nga shembuj tipik të fshehjes së të vërtetës nga qeveria. Pasi e la pa teste të mjaftueshme për muaj të tërë, qeveria po i mohon Shkodrës edhe të vdekurit. E bën për të përfituar politikisht duke falsifikuar të vërtetën. Dua të sjell para jush sot një shembull të fshehjes së numrit të fataliteteve në Shkodër. Sipas të dhënave që Ministria e Shëndetësisë jep çdo ditë me zë dhe figurë, në qarkun Shkodër me 5 bashkitë e tij, Shkodër, Malci e Madhe, Vaudejës, Puk e Fusharrës, kanë humbur jetën 62 persona për shkak të COVID-19. Realiteti nuk është ky që jep qeveria. E vërteta është krejt ndryshe. Vetëm bashkia Shkodër ka të regjistruar në zyrat e saj të gjendjes civile 80 persona që kanë humbur jetën për shkak të COVID-19. Asgjë nuk është më kriminale se kaq. Të fshehësh numrin e viktimave për politik është përtej çdo norme njerëzore. Edi Rama po përdor këtë praktikë kriminale të fshehjes së numrit real të fataliteteve nga COVID-19 për të mbuluar dështimin e tij në menaxhimin e situatës të shkaktuar nga koronavirus. Vdekjet nga COVID janë kthyer në objekt përplasjesh mes majorancës dhe opozitës, e ku nuk ka munguar zëri mjekëve që janë kërkuar Partisë Demokratike të ndalë këtë val akuzash të paqëna. Vetë mjekët që janë në vijën e parë të luftës me koronavirusin kanë sqaruar disa herë se në kartelën e vdekjes shënohet e plot diagnoza dhe shkaku i ndërrimit të jetës të një pacienti.